Mi kthehemi sot do të vjen diskutojmë për politikën. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype kolegun gazetar dhe analistin Ermal Peçi. Ermal, shumë faleminderit që jemi ne, kënaqësi të bisedojmë. Gjoj kënaqësi si gjithmonë. Ermal, unë po nis bisedën nga një iniciativë e re, një pjesë të demokratëve që nuk mendojnë si Berisha, por që nuk mendojnë siç duket edhe si Basha për të hapur një parti të re. Si e sheh një lëvizje të tillë? Po, nëse ne shikojmë këtë vizje, do duhet të shikojmë sa konkrete është. Pra, duke qenë se tashmë para disa vitesh, më zgaboj në vitin 2021, Fatbart Kadilli ka qenë personi i cili ka hedhur idenë e para larg Bashës, larg Berisës, pra artikuloi në media. Dhe do të hedhim demokratët, ka thënë, cilët na përfaqësojnë. Në anën tjetër, përveç se në narrativ, zoti Kadilli nuk pam një akt politik ti, që e personi pari cili e bëri si artikulim të tezën. Më pas, ne shikojmë që pas gati 3 vitesh betej apo klanës të ndara, disa që mbështesin Lulzim Bashën, disa që mbështesin Sali Berishën, tashmë kanë vepruar një grup tjetër deputetës apo funksionarës të Partisë Demokratike dhe ish funksionarë Partisë Demokratike, të cilët dalin me këtë dotoja tezë. Në fakt, Gjoj, në sytë e mi, kjo është i lëvizje gabuar dhe vonuar. Në sytë e mi, pse e themu? Në fakt, kjo ndarje dhe me Sali Berishën dhe me Lulzim Bashën, për mendimin tim, në qofë se ka një akt politika i bëtë që në momentin e parë. Se sot, unë e kam thënë të kju, ka një paqartësi që cilat janë arsyet që ky grup të padën që është artikuluar në media, por akoma nuk ka qëndrime zyrtare dhe duhet jemi të kujdesshëm, cilat janë arsye që këta ndarë me zotin Basha. Se okej, me zotin Berisha e dim se ndarë, janë çështje non gratës, janë çështje e partnerëve strategjik. Duhet të dim sot se cilat janë arsye që këta ndarë me zotin Basha. Ata thonë që Basha nuk luftoi Ermal me Berishën, për shembull, një nga motivet kryesore. Pra, zoti Bejko ka thënë që nuk e pa aq agresiv sa do dëshironte, mos dalja për një pjesë të caktuar të kohës në media konsiderohet prej tyre si një gabim. Kanë qenë pak a shumë arsye komplekse nga të gjithë. Gjoj, në qëfë se ne ndalojmë në këto zhvillime apo në këto arsye që ata citojnë, duhet të patëm me opinionin publik. Zoti Basha është kryetar, ishte deri dje, kryetar i Partisë Demokratike. Dhe zoti Basha ka strategjinë e vetë. Askush prej emrave të përcaktuar, askujt edhe për shkak të jetës që ata kanë politik, të staturës që ata kanë, askush nuk i ka cënuar që nga mëngjesi deri në darkë mund të dilin të sulmonin zotin Berisha. Por, Gjoj, problemi shqiptarëve nuk është Sali Berisha. Problemi shqiptarëve është përtej Sali Berishës. Problemi shqiptarëve është dhe qeverisë e Ramës. Problemi shqiptarëve është dhe bashkëpunimi që ka Rama me Berishën dhe Metën. Problemi shqiptarëve është ulja e taksave. Problemi shqiptarëve është rritja e rrogat. Problemi shqiptarëve është çfarë do t'i ofrojmë ne si Parti Demokratike. Sepse të merresh nga mëngjesi deri në darkë me Berishën, ekziston mundësia që të bëhesh si Berisha. Dhe këtë e thon, e ka thënë Marc Aurelius që shpeshherë kur ti lufton një njerëz me të njëjtat metoda, ki shumë kujdes sepse do të bëhesh si ai. Dhe kjo është çështja që do duhet të kem kujdes njerëzit në politikë. Dhe këtë zoti Basha, Parkën Gjoj, është munduar tashmë, sepse aktet politike Gjoj zoti Basha i ka bërë. I ka bërë dhe të përjashtimi apo të pezullimi i zotit Berisha, tashmi që zotit Berisha është non grata, nuk i përket më asë politikës shqiptarë, sepse ne dalim dhe flasim, por është i gje që tashmë zotit Berisha është një personaj historik, nuk është më një personaj aktiv në jetën politike. Të bëjtë shfarë të dojë zotit Berisha, nga më gjezit dhe indarë, shpadhja non grata e ka varosur politikisht, dhe kjo nuk ka njëri për shkak edhe të asaj çfarë ndodh në opinionin publik dhe në media, më saktë, që mundohet të trumpetohet dhe mundohet të glorifikohet zoti Berisha, por shumë ne e dim që lëvizja e Sali Berishës dhe u pa dhe në 14 maj, ne e pam shumë mirë se çfarë bëri ai me Ilir Metën, të dyja ata bashkë, se si mediat në Shqipëri mbusheshin me lajme që Aksi Tiranë, Durrës, Elbasan do të fitoj Berisha,
dhe pam se si arriti të fitoj vetëm 6 bashki, 7 bashki, që shumë prej tyre humon për shkak të pavcisë të Partisë Socialiste, pavcisë dhe korrupsionit madhor që kishin këta kryetar bashkisë, dhe sot ne shikojmë që ajo çfarë mund të ndodhi me zotin Berisha dhe Ilir Metën në zgjedhjet që do të vinë 2025, do të jetë më e tmerrshme se 14 maj. Por ajo çfarë i shqetëson shqiptarët nuk është që sa fort luftohet Sali Berisha. Ajo çfarë i shqetëson shqiptarët në optikën time se çfarë do të provojë dhe çfarë do të ofrojë Lulzim Basha dhe grupi që mbështet zotin Basha për të përmirësuar jetën shqiptarëve, për të rritur pagat, për të përmirësuar arsimin, për të ndalur emigracionin, për të forcuar policinë. Ne shikojmë nga mëngjes deri në darkë që policia shqiptare nuk është ajo polici që ne duam. Ka segmente të caktuara që nga mëngjes deri në darkë po bashkunojnë me krim. Pra, gjua e Berisës nuk çon askund kur ti merresh vetëm me Sali Berishën. Ti duhet merresh me gjithë sistemin që ka ngritur Edi Rama, Sali Berisha dhe Ilir Meta në këto 33 vite. Dhe në anën tjetër, Gjoj, unë kam bërë dhe një shkrim, por kjo nuk lidhet me pjesën e grupit apo të kësaj lëvizje që ka bërë zoti Ali Bej, por unë e kam përcaktuar mjaft mirë. Po bëhet gati stika për të ngulur në shpinën e Lulzim Bash. Është një shprehje metaforike për shkak se i vetmi njeri që ka cënuar pushtetin politik, Treshës, Berisha, Meta, Rama, është Lulzim Bash. Dhe kam shpeguar sepse Lulzim Basha ishte ai person i cili nuk ka lëvizur nga qëndrimet e veta politike. Është ai person i cili ka sjellë shkatrimin kreativ brenda Partisë Demokratike ku përplasjet apo individët e rinj politik luftojnë me klasën e vjetër. Dhe Lulzim Basha në asnjë moment nuk ka ndryshuar qëndrim. Qëndron dhe aty dhe në momentin që ka humbur vulën në apel, tashmë rekursin e dim dhe kemi diskutuar të kjo, po përsëri ka qëndruar aty. Po të shikojmë Lulzim Basha nuk ka ndryshuar dhe kjo është çështja që do duhet sot t'i japi përgjigje grupi i zotit Ali Bejt për çështjen e drejtësisë. Nga mëngjesi deri në darkë zoti Basha thon mbështesin drejtësinë. Çon amendamente në parlament se si të forcohet SPAKU. Dhe në anën tjetër Berisha me Ramën bashkëpunojnë se si ta dobësojnë SPAKU-n, se si ta shantazojnë SPAKU-n dhe se si ti trami prokuror të SPAKU-t apo dhe t'ju bëjnë presion duke bërë dhe një komision për t'i thritur dhe për dhe llogari para Fatmir Xhapi. E këto janë dasit, sepse politika përveç narrativës, Gjoj, duhet ketë akte. Dhe aktet politike janë ato që e diferencojnë nga fjalët. Sepse në politikë, veprimi është ajo që ndeshtajnë. Fjalët, ne dim që në 33 vite kemi parë që Berisha me Nanon ka qenë armik i egër dhe më pas ta që ishin thjesht llafis sa për politikë, kemi parë dhe me Ramën që i vendos 100 epitete, klani Zemumit, Argati Vuçicit, dhe pastaj bashkëpunon qoftë për goditur SPAKU-n, bashkëpunon qoftë me marrëveshjen për reformën zgjedhore dhe qoftë për amnistin penale ku i ruan të kuarit e tyre cilët kanë vjedhur taksat, kanë vjedhur lekët e shqiptarëve. Erman, ndërko, do të ketë një përgjigje beson nga gjykata e lartë për situatën aktuale, sepse pritshmërit nuk dihet se si mund të jenë për shkak se sistemi i drejtësisë në Shqipëri zakonisht mund të ketë dhe vonesa të stërgjata. Por përpos kësaj, politikisht, çfarë duhet bëj Basha teksa pritet ende vendimi, sepse për momentin Basha dhe i gjithë grupimi mbeten një entitet politik, por jo një entitet juridik ende. Në këtë sens, mund të bëjnë përgatitje normalisht për fushatën e ardhshme? Gjoj, unë e kam thënë disa herë dhe e ripërsëris për të shkak se politika ka vetëm disa diviza. Ne në Shqipëri jemi mësuar që në politikë se cili e ndryshon mendimin nga 100 herë, por në fakt janë disa betejat dhe në momentet si që ka ardhë sot politika shqiptare, si që ka ardhë koha, janë vetëm disa beteja cilat bëjnë me karakter. Dhe kurse beteja me karakter të mbeteja cilat i qëndron mendimeve dhe ideve tua. Lulzim Basha është një person i cili përfaqëson disa ide. Dhe janë mbledhur rreth ti ata individ cilët dhe unë që jam një djalë i ri i cili e mbështes, që mendoj që Partia Demokratike duhet shkëputet nga shkipa. Mendoj që Partia Demokratike duhet krijoj raportet mira me
një partner tan strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe dhe Bashkimin Evropian. Mendoj që Partia Demokratike duhet mbështesi institucionet e drejtësisë dhe sidomos Papun dhe Jeff Gore për shkak të këtij sistemi të kalbu që është krijuar sot në Shqipëri. Dhe mendoj këto janë tre pikat kyçe Xhoj që secili prej nesh e ka mbështetur Lizin Bash. Dhe në bazë të këtyre tre, të cilat ne janë tre pika kryesore që një shtet mund të jetë demokratik dhe mund të kemi shpresë për të cilën Shqipëri ndryshe aty ku drejtësia dhe ligji funksionon dhe nuk ka bi ligjin, pra janë të gjithë barabartë. Ajo çfarë ndodh tashmë do duhet që pavarësisht se si vazhdon çështja në refus, mendohet që në nëntor ose dhjetor të ketë një vendim, por pavarësisht kësaj gjë unë mendoj që Zoti Basha duhet vazhdojë me një lëvizje të vetme. Pra, duhet të ketë një lëvizje pa u shkëputur nga Partia Demokratike, pa bërë akte që unë largohem nga Partia Demokratike. Partia Demokratike, e rithem përsëri, është histori, është institucion, është vlerë për komunën shqiptare, ajo parti është krijuar me gjakun e të persekutuarve të atyre që kanë dhënë jetën gjatë 45 viteve komunizëm dhe nuk mund të flakë. Shumë kush mund të thotë ideja nuk ka nevojë të mbaj një parti apo një vull dhe mund të ndryshojt, por jo. Ajo është një parti e cila se cili prej nesh, i cili ka pasur dhe ka bindje të djata, ka dhënë kontributin e vetë aty. Dhe duhet që ndroj deri sa institucionet e drejtësisë, sa gjukata e lartë japi një vendim përfundimtar. Më pas që ofse gjukata flet, ne do duhet dhe se cili për nesh do duhet marri një vendimare, sepse ne nuk mendojmë që Partia Demokratia, ajo partia cila lindi si shpresë për shqiptarët, të kthehet në një bunker anti-perëndimor dhe anti-amerikan, sepse që në momentin që vula i është njohur grupi të ri themelimit, ne nuk kemi parë në një përshëndetje nga partnerët tanë strategjik, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as Britania e Madhe, as Bashkimi Evropian, as në një përfaqësues i ambasadave në Shqipëri, nuk kam parë këtë takuar ndonjë funksionar të grupit të ri themelimit, apo po them ndonjë funksionar të lartë të ri themelimit, Flamur Nogën apo Albana Vokshin. Kemi parë vetëm disa foto sporadike që ata i bëjnë me goda vere, të cilët janë skaloni tret i rithemelime dhe joj ata njerëzit e besuar të Sali Berishës. Dhe shikojmë sot që Lulzim Basha, pavarësisht sajt, gjoj do duhet të ketë një lëvizje të vetën. Ajo lëvizje do duhet të kryojt një, do toja dhe një të marri një emë qoftë Euroatlantika, për këta di unë qëfar emë mund të vendosin, ku bëj pjesë dhe ku të marrin pjesë politikan, lëvizje të reja të cilat mendojnë se Shqipëria ka nevoj për një klasë në dryshe, ku të bëjnë pjesë shoqeria e cila mendojnë që Shqipëria ka nevoj për një vënd të fort ku ka drejtësi, dhe ku shikojmë sot gjoj që një fatkesi tjetër është që akoma Shqiptarët besojnë të Spaku dhe të Gjergoja, dhe kjo është një lajmë shumë i mirë, por ne kërkojmë akoma më shumë qërë nga Spaku dhe Gjergoja, jo vetëm arestim, por dhe sekuestrim të pasurive të politikanëve shqiptarë cilët kanë vjedhur vendin këto 33 vite dhe kanë abuzuar me detyrën e tyre. Ermal, dhe një pikë të fundit, mendonë se Spaku do të ketë një efekt pastrues për listat e ardhshme të zgjedhjeve të përgjithshme? Unë mendoj që Spaku po e jep atë efektin e vetë për sa kohë që Rama me Berishën dhe me Metën janë bërë bashkë për të bërë Komisionin Antikorrupsion që drejtojt nga Fletmir Gjafa, edhe për të penguar amendamentet që forcon Spakun që i ka dorëzuar Lulzim Basha për institucionin e Spakut, por dhe gjithashtu në disa momente edhe për shkuru bën bashkë për amnistim penale ku liruan të korruptuar. Dhe unë atët shfar shikoj gjojës që klasa politike në dijet e trembur nga Spakun. Dhe jo vetëm që dijet e trembur, por shikojmë që pak nga pak Spaku për ju të regonë se qëfar realiteti kanë kryuar. Shikojmë edhe përgjime që erdhen nga Sky ECC dhe Enkroçat, ku kemi parë zona e Veriut, kemi parë ishtë deputet Parti Socialiste, të cilët bashkëpunonin me krimi. Kemi parë Zotin Doka, kemi parë vlane Zotin Dreca i cili u arestua. Pra këta janë funksionarët lartë Parti Socialiste, kanë qenë njës cilë kanë pasur autoritet lartë Parti Socialiste. Shikojmë vimë poshtë, kemi përsëri
grupe kriminale të cilë kam bështetur Partinë Socialiste dhe sot janë arrati. Por kjo, cilët ju s'jel dëmë? Kjo e s'jel dëmë Partinë Socialiste, se një parti e cila mendon se kam bështetur një qyretarve, nuk ka pse të bashkëpunoj me krimin, nuk ka pse të bashkëpunoj me lunin, sepse ajo të shfar premton të Rama, gjoj ishte që do ndërton të parajsën për shqiptarë, por ti nuk mundërtosh parajsën duke marë muratorët e ferit. Dhe muratorët e ferit ishin kriminelët, ishte lumi Shqipërisë. Dhe ne këtë kemi parë në këto kaq vite që drejton Partia Socialiste, ne kemi parë që bota e krimit është ngritur në pjedestal. Kemi parë që botën e krimit është vendosur në krye të bashkive dhe këtu do duhet të rikthej dhe njëherë gjoj ka qenë procesi dekriminalizimi një proces i rëndësishëm, sepse kjo është ajo çfarë unë këm ngul dhe pse unë e mbështet Zotin Basha. Ka bërë akte politike, nuk janë fjale. Aktet politike, procesi dekriminalizimit ka larguar pa fund deputet dhe ish kryetar bashkije cilët ishin njerëz me precedent penal. Gjoj dhe sot nuk i kemë në politik. Gjithashtu me forcimin e spakut dhe me veprimin e spakut, është e sigur që do të pastrohet. Por ajo çfarë ndodh, gjoj, dhe çfarë unë kam frikë, është që mund të ndodhë që bota e krimit mund të bëjë dy hapa pas, dhe të marri element cilët janë të papëlyer dhe t'i vendosë si kukulla. Okay. Pra ndaj nuk të ndjoj që nuk mjafton vetëm goditja e grupeve kriminali. Duhet sekuestrimi pasurive. Jo vetëm i grupeve kriminali sekuestrim, gjoj, por dhe i politikanëve. Ilir Beqa e sot Brandenburg, do duhet ju sekuestruhet pasuria. Dhe jo vetëm Ilir Beqa, por çdo trungu që ka fisin e Ilir Beqa, do duhet bërë një hetim pasuror. Çdo funksionari i lartë, gjoj, që është ish ministër, apo ministër, qoftë nga qeveria Berisha, qoftë nga qeveria Rama, do duhet bërë një hetim i plot i pasurisë tyre. Do duhet bërë një hetim i plot në çdo aspekt, gjoj, për të kuptuar që këta nga kjo pasuri e kanë bërë sepse kanë qenë të aftë, apo se kanë vjedhur dhe kanë bërë pazare në kurrisë të shqiptarëve. Okay. Dhe duke i goditur pasurin, ti ata i ke neutralizuar dhe i ke vrarë aty kur dham, sepse atyre nuk i vret më burgu, gjoj, unë jam i sigur. Ata kanë qenë dërgjeshëm në ato çfarë kanë bërë. Atyre u dham vetëm pasuria. Dhe kush okay. është funksionari i lartë në poste drejtuese dhe ish poste drejtuese do duhet të ketë një hetim pasuror dhe në qoftë se shikuar shkelje do duhet të sekuestrohet pasuria. E qërë, tërma të shumë faleminderit që ishe me ne, kënaqësi të bisedoni. Gjoj, kënaqësi, ju falenderoj. Mirë, shkojmë në publicitet, kthehemi sërish.